dy automjete u përplasën në rrugën Artan Lemja në Tiranë, ku si pasoj mbeti i plagosur njëri nga drejtuesit. Sipas burimeve policore, mjetet që u përfshin në aksident janë makina tip Porsche me targa AA727FT dhe makina Renault me targa AA490CO. Drejtuesi i mjetit tip Renault është dërguar në spital nga ku mësohet se është jashtë rrezikut për jetën. Dyshohet se shkaku i aksidentit është shpejtësia tej normave të lejuara dhe mos respektimi i sinjalistikës rrugore. Një 47 vjeçar është vënë në pranga pasi ka dhunuar fizikisht një 68 vjeçar. Sipas policisë së Fushë-Krujës, Ndue Ceka është vënë në pranga pasi ka goditur disa herë me çekiç xhaxhin e tij, 68 vjeçar. Më pas i moshuari është dërguar menjëherë në spitalin rajonal të qytetit për të marrë ndihmën e parë mjekësore, nga ku mësohet se është jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që policia ka nisur hetimet për të bërë zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje. Specialistët e sektorit kundër narkotikëve në Gjirokastër kanë bërë kapjen dhe arrestimin në flagrancë të një 16 vjeçari nga Fieri me iniciale AH. Ky shtetas në autobusin e linjës Gjirokastër-Tiranë po transportonte një valizhe me lëndë narkotike. Nga kontrolli i ushtruar në autobusin e linjës, brenda në valizhe u gjet lënda narkotike ndarë në 32 pako të mbështjella me letër natriban, ku pesha totale ishte 20 kg. Lënda narkotike u sekuestrua në cilësinë e provës materiale.